po sikur ta lë këtë copën e fundit. Po sikur ti shtoj pak pesha. Po sikur ta marr këtë kostumin. Po sikur ti propozoj sot. Po sikur ta blej këtë shtëpi. Po sikur mos i kisha ndërmarr këto hapa. Ja tani në Tirana Bank dhe realizo çdo dëshirë. Apliko tani për kredi për shtëpi dhe përfiton norma interesi konkurruese, sepse së bashku jemi më të fortë. Tirana Bank. Po sikur ta blej edhe një shtëpi pushimi.